por pjesa më e madhe e gjithë sëmundjeve të veshkave janë asimptomatike, janë pa shenja. Përjashtuar disa rasteve të cilat janë ne i quajmë ndryshe edhe patologjitë më komune, më të zakonshme, të përditshme, të cilat shpeshherë qytetarët janë në ndjeni për shenjat, për simptomat, kanë ca shqetësime, pra nuk janë të qetë në përditshmërinë e tyre, por pjesën më të madhe të sëmundjeve të veshkave janë sidomos komplikacionet nga sëmundjet e tjera, sepse veshka është pasoj, dëmtohet edhe pasoj si pasoj e organeve të tjera, dëmtimeve të organeve të tjera. Për shembull, vendin e parë në dëmtimin e veshkës e zë diabeti. Imagjinoni sa i lartë është numri i pacientëve që vuajnë nga diabeti. Sa i lartë dhe sa po rritet numri i diabetikëve. Po në të njëjtat hapa po rritet edhe sëmundjet e veshkave të dëmtuara pikërisht nga diabeti. Kemi nefropatin diabetike, e cila zë vendin numër 1 në sëmundshmërinë e veshkës dhe i dedikohet totalisht diabetit mellitus. Moshat po përparojnë drejt moshave akoma më të reja. Shfaqja e diabetit është gjithnjë në mosha më të reja. Kjo edhe falë stilit të jetesës. Edhe për veshkat është e njëjti problem? Po, e njëjta situatë paraqitet për veshkat. Pra, kemi një rritje të sëmundshmërisë, jo vetëm në numër total absolut, por edhe në grup mosha. Po e afrohemi. Që janë më të reja. Po, pa tjetër, prekja e veshkës po bëhet të mosha më të reja. Dhe kjo është një alarm. Të zbulosh një sëmundje në grup moshë 20-30 vjeç, një sëmundje kronike është dramatike për individin edhe për 20-30 vjeç. 30 vjeç, po. Apo sëmundjet autoimune në mosha të reja të cilat kanë gjithashtu edhe prekjen e veshkave. Po shtohen këto raste, por numrin më të madh të rasteve e zen grup mosha 50-60, atëherë kur edhe fillon edhe bie edhe funksioni i veshkës në mënyrë fiziologjike. Po, sepse ne kemi pas moshës 50 vjeç, të gjithë qytetarët kanë një rënje të funksionit të veshkës që është rënje fiziologjike. Të funksionit 100% të saj, siç është zakonisht.